nëse ka filantropi në media, jemi na që e bëjmë filantropin. Realisht ne, në përmjet shëqatës shumë derumet i jetimat të Balkanit, po, Halil Kastratit, po. E prodhojmë një super emision në cilin kosto e përfitimit të kanalit dhe të është 0 cent. 0 cent. Që është ka usë filantrope, po? Asë njëherë, për kundër kërkesave të shumëta, sepse aje emision është super i shikushëm. Po, në aje emision ti ndronë krejt balancat e shikushmërisë. Unë mëjë mësë me transmitu ku gjotë premten, jeshë tom ditën me nejtë me 10 shikus, në momentin kër fillon e premtja me Halilin, e di që përmbyset komplet. Shifrat stratosferike, po? Sidomos të diaspora, do mon është... Dhe klientë e shojnë, do mon, klientë sot kanë matje, e din. A din sa kërë kesën e kom pas, a bon vish një baner, a bon vish një produkt, a bon vish... Po jo, nuk e shes atë emision u bujnë. Nuk e shes, nuk jam interesum... Nuk i ke dhonë dimension komercial. Nuk jam interesum asë një centik në me orë në bugjetin e kanalit 10 për ati emisioni. A emision na e kemë për ndër me bon. Së përdi shumë spiku është emision ku gjithë stafi e din e prorët, kur i mbledhe njërë njavë, në pytjen, nëse i kam 4 pytje, një për ty në gjithësës është, a jemi okej me emisionin e premtja ma lini. Shka kësë është dimensioni filantrop, si shoqni, si media, si njerëz, nëse nuk kujdesemi pak. Me kultivu, këtë loj... Vyrtyti, këtë loj kauze. Ma nuk kemi parë, o burë. Unë nuk kam parë. Unë nuk kam cash me shku me donatu atje. Ka njësë, fatmirësisht atje ka shumë donatorë. Që ka mundë me bane? Mundë me zanatin te. Mja ofru me një dimension, që aje mision më të mund transmitu, me dalë mirë dhe njështë me pa. Dhe, po besoj që gjithë përpjekja jonë është për një botë më të mirë. Në kërkim të babadimrit është simbolika, apo e gjojmë babadimin, apo jo. E kemi njësë një mujdet, me 30 një është super emision, është super galat. Do tjerë, e edhe te besa aty. Unë kënë zhitë aty. Nuk po japë ma shumë detaje, në gjitha personalitetet, e medjas, politikës. Kanë arsye njërës mos me telekomandën si apo i da Putin. Të gjitha personalitetet e medias, politikës, shëshni civile, Afrim Uqishi, që është super këngtari, pëmënoj me super performanca, të vëtë mledhën e një vend. Ja është zakonë që më ka qenë. Ku bëjmë super show të gjithë, përbësaj për orës 9, deri në mes 9, tej për tej, deri në 2024, në 2-3 orë të para 2024, ka shumë arsye, aty të ta kuptojmë edhe a kemi gjetë babadimnit dhe cili është definicioni i babadimnit, ndërko ka edhe shumë programe tjera cilat i bashkohen në dynet. Kjo mujë rraskapis ka qenë për juve në pikpame të angazhimit, prodhimit të programeve, të shaboj këta juristat të ezaurimit, të përmledjeve, të... A më ndodhë zhdare, pe kur janë media, të më dhënë, besoj edhe teke posë këtë ndjenë, kur i bëjshëm ato gazetat e gjahë, e më atë këtot. Këtë ekip, ato tema, për mbledhje. Një mujdit, për mbledhje. Kalendarin e krejt, aktiviteteve. Edhe mërshë gazetën me datën 31, që më nëzje që ishe në shpi. Mungon gazeta. Gazetë e cila u duke me ble... Për shatë, aja njësa me folë për gazetë, se të kanë zetë diska të shkatë. A e të mëndi? Kërë e që ishe në shpi, dhe më donë, në njësë kishë shansa me rizu. Po. Kërë të bikën nërmen që me 3 janarë ki me dalë prapë në punë në gazetë. E me qitë numrin e radhës. Nuk ishë në djenja ma e lirë. Edhe për që ato me përkaj këto si stoka. E të televizionin nuk e ki asë që 3 janarin. Së së përret? Se të shmu këtë minjarë me një janar me bo lajme. Lajme. Në minjarë, të pak të në lajme. Kam zonë disa herë mu, me më këthy natën, ditën e parë, dytën, kështë që... Që kjo provizioni jonë, pa orar administrativ.